Dhe të më ngjas kur jam qu se desha për të me garu ose jo. Kisha frikë se më spëllëndoj shpinën ma shumë. Mirë po në fund vendosa me marë pjesë edhe thash, thjesht po i me jep maksimumin edhe qa do që të ndodhë, dhe të ndodhë. Mirë po fatë mirësisht gara ka shku ma mirë se që e kom pritone. Pavarësisht asaj që gjatë kreditës kom pas dhimbje në shpinë edhe në asë moment nuk kom guxu më ullë, se kisha frikë më spoftofe në muskujt edhe pëm shtangohet shpinda. Kështu që në përgjësi ka qenë jetë e vështirë, mirë po në fund do mbyllë ma mirë se që e kom pritë. Po në fund, kërë bëna e para, jë mdi qaqë relaksume, qaqë egzume, sa që nuk e di asë vetë qyshve që akum fillu me qajtë. Me më pa thonë dikosh që kisha qajtë, kisha thonë, po ma mërmendja, ka me dollën Grand Slam sa dush edhe zbesoj që ka me ndodhë. Mirë po atë ditë edhe vetë jë më befasu, mirë po kanë qenë lëtë gëzimi. Po dyshim çdo herë sa intonohet himni, nëse është Majlinda, do me thonë ajo që për shkak të cilës po intonohet himni, unë apo ndonjë garuse tjetër, gjithmonë është emocion me po intonimin e himnit. Edhe kësaj radhe u ndjeva shumë mirë, jemi mësu tani me po edhe himnin e Kosovës në krye të himnave tjetër, në krye të flamujve tjetër. Është kënaqësi kur rezultatet edhe puna jonë shpërblet në këtë mënyrë edhe o kënaqësi sidomos me po kur në momentin kur intonohet himni gjithë publiku zgjohet në këmbë dhe respekton garusin që ka fitu. Gjithë nuk ka pas, po emocionet kanë qenë si gjithë shumë të mdoja, sepse në një garë si Grand Slam e Parisit nuk është ledë, do me thonë më boj i pari. Këta nuk mundet me arritë gjithë njeri normal, do me thonë është do të ka shumë punë dhe sakrificë. Majlinda është ajo që ja ka arritë, emocionet kanë qenë shumë të mdoja, po normal që një ditë do shta dhe tja mëna i që të ta ngriti, shpesoj që për mu në ndole edhe lartë. Gjithmonë kur fitohet kjo garë, sepse është një garë shumë e fortë, prestigjioze, një garë cila ka një publicitet jashtë zakonshëm, edhe faktikisht e gjithë kjo e bënë këtë garë ma të veçanë prej tjerave, një nisë me shkëllqyshme edhe po besoj që në qoftë që dita e mirë shijet me nxez, atëre viti 2016 për Majlinden ka fillu shumë barë. Tëftohtë ende jemi në mes të dimrit, klubi Gjudo Sipon sa i përket situatës të ngrojes konkretisht, ajo që misioni jua jeta në Kosovë ka ngritë si një problematike cila normalisht që i takon gjithmonë në nivelit komunal që të përkrah klubin, është në gjendje pak më të mirë, gjithmonë duke tentuar që kjo gjendje të përmirësohet edhe më tutje, sepse me të vërtetë në komuna, jo vetëm komunën e qytetit tonë, por në gjitha komunat, mënyra e financimit nuk është ajo që duhet të jetë. Mirë po megjithatë, duke i falënderuar juve dhe emisionit tuaj, do të thotë që keni ngrit një çështje shumë të rëndësishme, që një kampion e nivelit Majlindës, që shtetet shqiptare, me dhonë edhe Kosova dhe Shqipëria, nuk e kanë parë për 100 vite të stërvis në ambjente ku është shumë ftoft, me të vërtet është e pa pranushme. Ju them sinqeresht, unë kur se kom pa Majlinden ashtu të emocionume, do të thotë përveç gëzimit fitores, përveç gëzimit që është rikthy në mënyrë të fuqishme, do të thotë e gjithë bota o mahnit me atë që ka tregu Majlinda ditën e shtun në palatin Bercy të Parizit. Por njëkosisht emocionit i kanë rjedhë nga jo se ka pas disa ditë shumë të vështira e në kushtet e tila ka nga dhënjë. Do më dhonë, ka pas një simbolik të dyfisht të emocioneve. Oshë bo pak shumë e madhe pse nuk ka ndalë me pritë Majlinden, pse normalisht mediat gjithmonë kanë dëshirë, sepse me të vërtet ka qenë një sukses i jashtë zakonshëm për Majlinden, dhe Majlinda ta shumë bo një farë embleme e suksesit Kosovë, njerështë po e dojnë, po e adhurojnë, po jep imazh pozitiv, po jep energji pozitive për popullin e Kosovës në një gjendje të shkaktuar, të krijuar me të keqe, edhe e cila është pak e rëndë edhe në kuptimin politik. Kështu që ajo që ka ne kemi potencuar ka qenë më shumë karshi redaksi sportit të televizionit publik, sepse televizioni publik në farë forme edhe ligjërisht e ka për detyrë që ajo që ka është
interes nacional, po e konsideroj që Majlinda është patjetër një ndër ato cilat shtetin e Kosovës e kanë quë në kuptim pozitiv shumë lartë në arenën ndërkombëtare. Në studio Majlinda ka shumë vite që nuk është ftu. Edhe pikrisht një frustrim i vogël i ekipit tonë është karshi kësaj. Jo pse RTK-ja s'na ka jap hapësirë për emisionet natyrave tjera, por megjithatë në studio si misafir Majlinda ka 3-4 vite që është ftu. Jo vetëm Majlinda, pas Nora Gjakova, pas fitores medales në Baku, as Distria Krasniqi, pas fitimit kampionit, titullit kampion botëror për juniorë.